ndërkombëtare dhe atëre insistonte Matoshit mos e publikojë. Cila ndërkombëtare, fali, edhe çka kupton ti me bashkinë ndërkombëtare? Kjo pashë. A pashë, se bashkinë ndërkombëtare ka 500 sigurimi të kopës e aktivistëve, parlamentet aktivistë me përditësimin e lajmit edhe edhe me është një survejues, një vrojtues, kështu shumë i rregullt. Është bashkëmeni në studio Adrian Çollaku, të cilin e falenderoj shumë për festivalin. Çollak, po ti mos ke parë ndonjë draft eventual? Jo, nësë kom pa, po kush u desh me pa e ka pa. Kush janë që e ka parë, se këtu po, dhe me thonë... Po thotë Haradine që e ka parë, ja, këta dy po thotë që se ka parë, Krasniqi. Prej burimeve tjera që e ka parë dhe Zoti Hazire, dhe Zoti Krasniqi, dhe po, Zoti Kurtit gjitha kanë parë, po ideja është që nuk ja u kanë dhënë në dorë. Më thonë nuk kanë pas drejt me marë edhe me publiku. Si, ja u kanë treguar telefon, ka kanë lexuar, kanë lexuar, po, e kanë lexuar edhe e dinë saksi çka përmban, do të thonë drafti, por Kurti vetë që konfirmoi. Se po, Kurti po, konfirmoi. Sa është pak më avancuar edhe shumë po pëlqen Kurti. Këto keni meme në pse keni meme në rrjetet sociale pse kanë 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 pse e nxjerrin në opinion që kanë pa një draft. Këto dy dolën port Krasniqi, pastaj Zoti Hazire dhe në fond Haradine. Haradine e tregoi ato që kanë pa. Domethënë, tash nuk e di ja ka bë mirë a keq, po mendoj që sado transparent që ka është më mirë. Më mirë. Përkundër që kanë pas një marrëveshje, kështu gentlemane, brenda takimit që të mos dalin, po në fundic me vetë dha Zotri Lajçakun, po. Për kënd ka bëu ato vllaj ai draft. A ka bëu për Për bashkimin evropian ndoshta? A është apo për Kosovën? Edhe unë mendoj që këta që kanë qenë takim, përfshi Zotin Kurti, sepse një 15 vjet na ka thonë transparenc, do të është më kallëzu popull, që kjo është drafti, që tu e në rejtje tona, edhe njës du të me ditë o vla që ka përdojnë. Po nështë është rëzikshme që lakë nëzirë drafti të një se... Pa, po, që dhe situata është edhe ashtu, është problematike, është bërë është pare... Edhe ashtu, edhe ashtu se janë kanë atë pysin për kur gjohë, këtë që e ba mirë. Jo, nuk është bashkës po të pysin, që tani, po që se do të kishte pranuar Zoti Thaçi fillimisht, Zoti Mustafa, Zoti Haradinaj, që asociacioni do bëj. Që ka